kam një prononcim të shkurtër, ka rënë fuqia blerëse këtë vit krahasuar me një vit më parë, të paktën në periudhën e festave të fundvitit. Deta ne ka rënë. Deta që është ka rënë nuk është siç ishte vjet e parë vjet. Do të thosja bëni me mallin i cili ju mbetet stok nëse mund ta thjesht. Plehra. Në plehra. Edhe për ju kjo është kosto patjetër. Kosto është me lek blet ajo në plehra të hudhët. Më parë kishim të një zotëri cili u shpresë se as borx nuk të jep as kur sot. Juve jeni të detyruar të jepni borx, si funksionon? E japim me listë. Kur të marrin rrotën, ne i vin, ne i paguajmë. A janë të korrekt me kthimin e parave? Po, po. Sa të morin rrotën, vin. Juve jeni detyruar të merrni më pak produkte se më parë? Më pak. Më pak do të merrë. Se po se ecë puna nuk ku ta çosh mallin. Pra ne që Duar një vit të mbarë dhe sa më shumë punë.